Jam 24 vjeqe, jam deputetja marre e Parlamentit Shqiptar dhe më sa kam pa jam në mos marreja e Bashkimit Evropian po ashtu në Parlament. Nuk e kisha mendu as pak përfshimin time në politikë ka shpejt. Rutina jeme ka ndryshu totalisht bashkë me outfitin që jam e detyruar për me ndjek protokollin me xhaketat dhe veshjet formale. Parlamenti vjen prej fjalës pala që do të thotë për me fol, më ul me fol për një qëllim përbashkët, të mirën e komunitetit dhe të mirën publike, për mundësi të reja të vendit tonë. Për këtij parlamentit unë prisa një vend ku vëmendjen ta kena për me fol dhe me ju dhënë zgjidhje gjithë atyre problemeve shumë të mëdha që vinë prej komuniteteve që ne përfaqësojmë. Tuit marrojnë për kulaç, kollomoçi, misri edhe për grosh. Mariana, mirë se erdhe në Bordeaux. Mirë se u gjeta. 24 vjeç në parlament. Ke bërë ndonjë kërkim? Ti je deputetja më e re në parlament? Po, jam 24 vjeqe, jam deputetja më e re e Parlamentit Shqiptar, por jo vetëm, sepse me sa më kanë thënë miq dhe kolegët e mi dhe me sa kam pa jam në mos marreja e Bashkimit Evropian po ashtu në Parlament. E kishe menduar një vit më parë që do lije fshatin tënd dhe bujtinën për të qenë në parlament. As se kisha menu, as nuk e kisha imagjinu realisht, sepse e kisha sistemu deri diku në jetën time si përmarrëse dhe si Mariana e maleve dhe agroturizmit dhe nuk e kisha mendu as pak përfshimin time në politikë ka shpejt. Në sa seanca ke marrë pjesë deri tani dhe çfarë përshtypje ke pasur? Deri tani kena zhvilluar rreth 5 seanca. Përshtypjet janë të ndryshme, por deri tani kanë edhe shumë surprizuese për mua si e përfshimen politik së fundmi, pasi kam prit shumë gjëra të ndryshe realisht edhe i kam gjetë ndryshe. Ke pasur mundësi të flasësh deri tani? Fatkeqësisht jo deri tash, sepse ka një farë vështirësie kur na zhvillojmë debatet edhe debatet në vend që të jenë konstruktive dhe për të mirën e njerëzve dhe komuniteteve të cilat ne përfaqësojmë, përfundojnë deri tani të paktën kanë përfunduar në grindi dhe seancat kanë marru më herë se sa duhej dhe nuk e kam pas mundësinë për me fol. Cila është tema e parë për të cilën do flisje në parlament? Du shumë me fol për zonën që unë përfaqësoj, për tonë qarkun e Shkodrës, por specifikisht për vendin prej ka unë ve, Dukagjinin, pasi edhe nevojat e kësaj zone janë jashtëzakonisht shumë të mëdha. Po na afat gjatë, cilat janë temat që do doje të ngrije më shumë zërin? Janë shumë gjëra për cilat qarku i Shkodrës ka nevojë edhe nuk mund të kufizohem në pak tema, pasi nevojat edhe pasionet e mia të njëjtën kohë janë të shumta, që nga zhvillimi rural, turizmi, mundësia për të rritë, sidomos ata të zona rurale, por edhe integrimin në Bashkimin Evropian, pjesë e këtij komisioni ku jam edhe unë si sekretare, por gjithashtu edhe mbrojtja sociale, të cilën unë e besoj se është më kryesorja. Në këndvështrimin tënd, çfarë është parlamenti? Parlamenti vjen prej fjalës pala që do të thotë për me fol, më ul me fol për një qëllim përbashkët, të mirën e komunitetit dhe të mirën publike, dhe unë e konsideroj si vendin ku pavarësisht logove që përfaqësojmë, ne duhet me fol për zhvillimin, edhe për ligje dhe për mundësi të reja të vendit tonë, që deri tash shumë pak kena fol për diçka të tillë. Mariana, cila është përshtypja jote për parlamentin dhe çfarë pret nga vetja dhe parlamenti këto 4 vite? Kam shumë përshtypje, edhe zhgënjime realisht. Unë prisa një vend ku të veshim xhaketën dhe të shkojmë aty, vëmendjen ta kena për me fol, me diskutu, me kriju edhe me ju dhënë zgjidhje gjithë atyre problemeve shumë të mëdha që vinë prej komuniteteve që ne përfaqësojmë. Dhe deri i tash kam gjetë një mjedis krejt tjetër, ku më shumë ka ngatresa, fymje, se sa realisht debat për atë çka duhet me kenë. Dhe sidomos seanca parë për mua ka qenë shumë shënjyse,
Por unë pres që të jepet hapësinë më shumë sidomos të rive, sepse kena shumë për me thanë, për me ba edhe për me kallëzu realisht. Edhe aq më tepër duhet me u dhanë mundësia për me folë dhe me ngritë zanin për aq shumë çështje të komunitetit që na përfaqësojnë. Njerëzit kanë nevojë për me ni problemet e tyre në atë parlament edhe për me na pa që realisht angazhohena me ju dhanë zgjedhje atyne. Edhe prej këtij parlamentit unë pres rrugës zgjidhje, pres zgjidhjen e shumë problemeve të Shqipënisë, të qarkut Shkodër dhe qarqeve tjera. Dhe prej Marianës, prej vetit tem, pres që përveç se ti je Mariana e njerëzve të thjesht, Mariana e thjesht, siç jam dhe konsideroj veten, ti je edhe Mariana që jep zgjidhje problemeve të zonës që unë përfaqësoj. Në këtë legjislaturë, përse do doje të mbaheshe mend më shumë? Për mua është shumë e rëndësishme pikë pari që të ruaj vlerat njerëzore, sepse besoj se mas pari duhet jena njerëz edhe manej profesionistë politika të mirë. Që është shumë e rëndësishme që për mua që të mahem mend si vajza e njerëzve të thjesht, që rujti thjeshtësinë, po edhe që ju dha zgjidhje njerëzve. Cila është rutina jote tani që ke lënë bujtinën neomalsore? Tash ka ndryshu krejtësisht, zgjohem pak më herët, sepse vi nga Shkodra për me kenë pjesë seancave parlamentit edhe komisioneve grupeve parlamentare dhe njerëzit me cilën unë rrethohem, temat që diskutoj dhe nigjoj më shumë të gjatë ditës janë totalisht ndryshe, kështu që rutina jeme ka ndryshu totalisht bashkë me outfitin që jam e detyruar për me ndjek protokollin me xhaketat dhe veshjet formale. Jeton në Shkodër apo në Tiranë? Në Shkodër. Në bujtinë shkon, je më aktive? Tash jam më pak aktive, detyrohem për me qenë më pak aktive, sepse ton këta kunguj na një shqetull nuk mund qohen, si shtonë shkodrantë. Të vjen keq arsyeja përse u ktheve në Shqipëri doli jashtë planeve të tua, apo fitoria për një karrierë personale dhe një zë të fortë të zonës tuaj mund të jetë më e fortë se kurrë? Nuk më vjen keq, sepse qëllimi dhe dëshira me cilën unë kam hy politikës dhe i kam thënë po kësaj oferte, ka kanë pikërisht për komunitetin nga unë ve. Jam frymëzu prej venit nga unë ve, sepse besoj edhe mendoj që politika është e vetmja rrugë për me dhënë zgjidhjeve problemeve të mëdha. Kështu që përfshimjen time shoh si një mundësi për me dhënë zgjidhje edhe za një komuniteti i cili nuk ka pas përfaqësim edhe za në këto nivele deri sot. Mariana, në valixhen e ëndrave të tua, kur erdhe nga studimet, çfarë kishe futur? Shumë pasion për jetën, shumë kreativitet edhe shumë energji, por jo një plan konkret realisht. Cilën do veçoje si eksperiencë më të bukur ose një mësim shumë të mirë që ke marrë nga shtetet ku ke jetuar? Thjeshtësia e njerëzve që në vendet e perëndimit realisht më ka lënë shumë përshtypje. Thjeshtësia si në mënyrën e jetesës, si në veshje, si në të folun apo dhe në cilën, si dhe kanonit njerëz pa komplekse. Por, mbi gjitha disiplina që ata kanë për punën. Sot, kur kthen kokën pas, për çfarë të merr malli nga Stokholmi, Gjenova, Frankfurti? Merr malli për shumë sene, kryesisht në Gjenova ku jam kanë edhe studente për ca kohë, merr më shumë të malli për rinin studentore prej tana veneve të botës, për festat, për udhëtimet që kena bë, pra shkëmbime ndërkulturore shumë të bukura që kam pas asa kohë. Frankfurt dhe në Stockholm kam nejë shumë pak, por mund të them që merr malli ka herë për ftoftin e Stockholmit, që ka një ftoft pa lagështin që mu më pëlqen shumë, dhe për mënyrën se si veshin njerëzit atje ka një mod totalisht ndryshe, minimaliste dhe me ngjyra të qelta. Ndërsa nga Frankfurti realisht nuk merr malli për asgjë, se ka vetëm shumë mjegull dhe njerëz që vetëm vrapojnë dhe shkapeten për me mrrin punë. Në punën tënde në neomalsore, çfarë ke vënë re? Përse të huajt janë kaq të tërhequr që vinë aty? Tuajt e vlerësojnë njerëz zakonisht shumë originalitetin, traditën, kulturën, identitetin tonë që ka met i paprekun, por mbi gjitha natyrën e jashtëzakonshme që na ka fal Zoti, bashkë me gastronominë autentike të vendit tonë. Cila është pjata që atyre u pëlqen më shumë? Tuajt marrojnë për kulaç, kollomoçi,
misri edhe për grosh. Po raporti me klientët shqiptarë, si ka qenë? A i pëlqejnë vështirësinë, aventurën, derisa të mbërrinë në neomalsore? Kena pas miq shqiptarë që kanë vizitu bujtinën tonë dhe që kanë kënë të jashtëzakonshëm dhe i falenderoj që na kanë vizitu, sepse dhe ata janë ba frymëzim i suksesit që kena pas dhe rrugtimit tem. Ndihem shumë mirë që ata kanë vlerësu edhe e kanë mbështet maksimalisht nismën teme dhe të familjes teme. Pas 10 vitesh, sheh një Marian me një karrierë politike, apo një Marian që pasi ka provuar politikën, drejton bujtinën dhe pret sërish turistët e huaj? Unë shoh një Marian që njihet mirë me veten, që bën një jetë dinjitoze edhe që ndjek pasionin edhe ëndrat e saj. Si ka qenë fëmijëria jote dhe si ka ndikuar në këtë që je sot? Fëminia jeme ka qenë e jashtëzakonshme, kam jashtëmasër shumë nostalgji për ta në çdo gjë që baj, gjithmonë kujtoj prindët e mi dhe jam mirënjohëse sepse ata kanë ndërtu vetbesimin tem, sigurinë vetvete dhe ëndrat e mia, si baba ashtu edhe nana. Dhe duken se kam jetuar një fëmijë midis Shkodrës, që është një qytet jashtëzakonisht shumë i bukur, dhe midis maleve dhe lumenjve të Duhaxhinit. Fëmia jeme ka qenë plot ngjyra, plot aventura, po edhe plot ëndra të cilat unë vazhdoj me i bajt sot edhe si parlamentare. Mariana, faleminderit. Faleminderit ju.